Kjo familje ka ruajtur parat që u la amanet ushtari Osman. Një familje është shquar tregtare palestineze në Nablus në bregun perëndimor, më shumë se një shekull ruan parat të cilat ushtari Osman u ka lënë amanet, pasi ishte dërguar në një front tjetër gjatë luftës së parë botërore. Gjatë luftës së parë botërore ushtari Osman është dërguar në një front tjetër dhe të gjitha parat që kishte mbledhur i ka mbështjellë në një copël hure dhe ja ka lënë amanet një tregtari në qytetin Nablus, të quajtur Rushdi Efendi. Ushtari Osman ja ka dorëzuar parat atij duke i thënë se do t'i marrë nëse kthehem. Ndërkaq, Rushdi Efendi dhe niprit e tij janë kujdesur për këtë amanet si për sytë e tyre. Madje deri më tani, asçi i kanë numëruar shumën e parave duke thënë se amaneti nuk hapet. Gjithashtu, ushtari Osman, i cili ka lënë parat, nuk është kthyer më asnjëherë në Palestinë. Mirpo amaneti i tij ruhet ashtu siç e ka lënë ai, në duart e sigurta. Historia e amanetit të ruajtur me kujdes të madh me vite të tëra nga familja tregtare nga Nabluzi, për herë të parë zbuluan gazetarët e mediave turke. Me vlerën e sotme janë 140.000 lira turke, rreth 25.000 euro. Nipi i Rushdi Efendis, Ragip Hilmi El Alul, i cili menaxhon dyqanin familjar në Nablus, qytet që njihet si një nga qytetet më të vjetra të Palestinës, pas insistimit të gazetarve pranoi që t'i numëroi parat. Në bazë të shkrimeve mësohet se parat janë nga periudha e Sultan Mehmet Reshadit dhe përbëhen nga 14 moneda prej gjysmë lirash, 117 prej 1 lirash dhe 5 nga 5 lirash, 152 lira osmane, të cilat ushtari Osman ja kishte lënë Rushdi Efendis me vlerën e sotme kushtojnë rreth 150.000 lira turke, rreth 25.000 euro. Tregtari nga Nabluzi, i cili ka marrë amanetin nga xhaxha i tij pas fotografimit të tyre nga gazetarët, përsëri i vendosi ato në një kasafort çeliku në dyqanin e tij, duke i mbështjellë me një pëlhur. Abul ka lindur në vitin 1947 në Nabluz dhe vjen nga familje të shquara të këtij qyteti tregtar. Ky amanet ka qëndruar në kasafortën ton deri në atë ditë kur një delegacion zyrtar nga konsullata e përgjithshme turke në Kurz na vizitoi neve. Ne vendosëm t'ua tregojmë atyre këtë amanet legjendar. Ne nuk e dinim as shumën e parave që na është lënë amanet. Për herë të parë me kërkesën tuaj i numëruam. Këtë histori për herë të parë ai ja u tregoi mediave turke, duke theksuar se ata nuk e kanë prekur madje as pëlhurën me të cilën ishin mbështjellë paratë. A i tha, ja pra si që e shihni edhe ju, pëlhurën po e lidhim ashtu si qishte dhe do t'a vendosim në vendin ku duhet të jetë. Më pas, a i e largoi kasafortën familjare nga e cila kanë nxjerrë paratë. Palestinezi Abul duke folur për familjen e tij, e cila ka një vend të rëndësishëm në jetën tregtare dhe sociale në Nabluz, ka thënë: kemi një histori të lashtë familjare dhe jemi një nga familjet më të njohura në Nabluz. Jemi një familje që bën tregti dhe prodhime, që ka fabrika të sapunit dhe tahinit. Familja jonë në një farë mënyre është partnere të gjitha fabrikave të mëdha në Nabluz. Familja jonë është një familje që ka kontribuar në zhvillimin social dhe ekonomik të Nabluzit. Jemi familje që ka organizata humanitare e që ka prekur në jetën e njerëzve. Ruajtja e amanetit është një prej karakteristikave të rëndësishme të familjes tonë dhe vazhdojmë ta trashëgojmë këtë cilësi edhe tek pasardhësit tan. Ky amanet gjendet në një kasafort ekuri dhe është në një vend të sigurt. Ushtarët e Izraelit shpesh kanë bastisur zyrat tona, por deri më tani nuk kanë prekur në kasafortat tona, ka treguar ai. Abul ka thënë se ende antar të ndryshëm të familjes së tij, të cilët janë shpërndarë në pjesë të ndryshme të botës, dëshirojnë ta shohin këtë amanet dhe të dëgjojnë historinë për të.